Ole, i besoj drejtësisë, edhe vetëm drejtësisë. Nuk është ndalume me ju njoftu që kanë qenë dy dëshmitarë, njëri prej tyre është marrë në pyetje, na vetëm mundemi me ju thonë që është faktikisht vazhdimi sipas propozimit të prokurisë së shtetit për shqiptimin e dënimit dhe gjykata ka sjellë një vendim me cilin faktikisht ka urdhëruar që detalet rreth gjykimit të mos falosen. Kështu që mundemi ju thonë që seanca e radhës është me datën 15 dhe 16 prill të këtij viti, ndërsa nuk është ndalume me ju njoftu që kanë qenë dy dëshmitarë, njëri prej tyre është marrë në pyetje, ndërsa tjetri në mungesë të faktikisht në mungesë të asaj se ka pranuar ftesë në mënyrë të rregullt apo jo, ka mbetë për seancën e radhës. Aty ka qenë vetëm fjala hyrëse me cilën prokurori ka kërkuar, faktikisht ka propozuar dhe ka deklaruar se çfarë prova do të paraqiten gjatë shqyrtimeve gjyqësore dhe që prokurori, si dhe unë përfaqësues juridik i palës së dëmtuar, ne besojmë që në bazë të videoincizimeve nuk ka çfarë faktikisht të ndryshoj përveç asaj që është e incizuar dhe prokuroria fare let do ta dëshmoj propozimin për shqiptimin e dënimit. Ka të dy Meqense dhënë kemi janë të të bëjmë me njëjtë avokat. situatë jashtëzakonisht të rënd, gjykata ka caktuar për këtë arsye dy seanca radhazi një pas tjetrës me datën 15 dhe 16 prill dhe besojmë që ndoshta do duhet edhe një seancë apo dy që të përfundoj krejtësisht kjo. Unë i besoj drejtësisë, edhe vetëm drejtësisë, rënd por rënd, dy, çka do që gjeni me pyet, e kam avokatin, urdhën dhe drejtoni një avokatit. Çka ka ndonë seancë është ndalume, është marrë dhe vendemi të ku gjithë kuj që ka ndonë seancë, është me dyrë të mbyllë, gjendja është përcijë nga nga psikologët të cëpërnë nga gjithata, ndaj dhe të mikërë, dhe shka të të shka. Po, ndoshta si shini që është ndaluar me akt vendim, është një akt vendim të mishu i drejt, në që ka të bëjë me një rast për të mitur? Është ndalume edhe me ligj, është ndalume, gjykata që ka zbatuar ligjin dhe ka mbyllë edhe me akt vendim.